Nuk ka konsensus në Bashkimin Evropian për zgjedhjen e Ursula von der Leyen për një mandat tjetër në krye të Komisionit Evropian. Dështimi erdhi pas garancive nga Emmanuel Macron dhe Olaf Scholz ditët e fundit se ata ishin pranë një marrëveshje, thanë tre diplomatët e BE-s për revistën Politico. Nuk ka asnjë marrëveshje sot, tha presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel para gazetarëve pas darkës e liderëve evropian. Një diplomat evropian tha se ndërsa negociatorët ranë dakord për tre emra, udhëheqësi do të vazhdojnë diskutimet në një datë të mëvonshme, me sa duket në takimin e tyre të ardhshëm, më 27 dhe 28 qershor. Në prag të zgjedhjeve evropiane u shfaq një konsensus i hershëm rreth kandidaturës së Ursula von der Leyen për një mandat të dytë si presidente e Komisionit Evropian, Antonio Costa të Portugalisë si presidenti i Këshillit Evropian, Roberta Metsola e Maltës si shefe e Parlamentit Evropian dhe Kaja Kallas të Estonisë si shefe e politikës së jashtme, por akoma asgjë konkrete. Kundër kandidaturave është shprehur kryeministri i Hungarisë Viktor Orban. Vullneti i popullit evropian është ignoruar, sipas kryeministrit hungarez, i cili fton të gjithë për të bashkuar kundër burokratëve. Sipas zburimeve diplomatike, kryeministra e Italisë Giorgia Meloni vuri në pa problemet e metodës dhe meritës. Sipas saj, nuk do të ishte një procedurë korrekte prezantimi një pakete të gatshme emrash, pa u bërë më parë një diskutim kolegjial dhe i përgjithshëm për idenë e unionit për vitet e ardhshme, një linjë në të cilën gjeti mbështetjen e disa kolegëve. Roma po kërkon një nën president dhe një komisioner me delegacione me peshë. PSE mbështet Antonio Costa, ish kryeministrin portugez, për të cilin Partia Popullore shfaq dyshime, duke kërkuar t'i besohet një mandat vetëm 2 vjeçare gjysmë. Udhëheqësit e BE-s do të mblidhen në Bruksel më 27 dhe 28 qershor, me shpresën për të gjetur marrëveshje për liderët e bllokut përpara votimit për presidentin e ardhshëm të Komisionit nga Parlamenti Evropian, i planifikuar për në mes të korrikut.